Pas ditën e ndjeshme u zhvilluar një takim me vajzat dhe gratë demokratë në Selim Blue të qytetit bregdetar, ku ka qenë pranishme edhe deputetja Grida Duma. Ky zhvillim u parapri nga një deklarat për shtype katër bashkëkryetareve të Lidhjes Demokratike të Gruas Durrës, ku ndër të tjera bëhet me dije se takimi është organizuar në fshehtësi të plotë me qëllim riorganizimin e kësaj dege, duke shtuar se nuk është njoftuar asnjëra prej katër drejtuesve aktuale dhe asnjëra nga anëtarët e strukturave. Ndërkaq, paraditën e sotme, bashkëkryetaria e kësaj strukture të qytetit bregdetar, Aisha Gashi, sqaron për Adrianet se katër kryetarët janë aktualisht në detyrë të zgjedhura me parimin një anëtar një votë që nga 15 janari i 2021-shit. Siç kemi bërë dje një deklaratë për shtyp, struktura e organizatës partnerët PDSH-s, siç është Lidhja Demokratike e Gruas, ka përfunduar procesin e zgjedhjes me një anëtar një votë në 15 janar të 2021-shit. Pra, kemi një vit që jemi në detyrë dhe kemi kryer me përgjegjësi të plotë detyrën për këtë kohë që kemi pasur në ngarkim, duke pas parasysh, domethënë, çdo fushat që është bërë gjatë kohës, çdo protestë që kemi bërë dhe më mrapa, ne kemi qenë në krye. Është funksionale, sepse asnjëra nga të katër kryetaret e zgjedhura nuk ka dhënë dorëheqjen. Katër kryetaret e degëve të Lidhjes Demokratike të Gruas Durrës, Aisha Gashi, Doril Damara, Ledja Shtufi dhe Besa Cani, e cilësojnë procesin e riorganizimit të kësaj strukture si shkelje të plotë të statutit, duke krijuar grupe pune paralele ilegjitime dhe duke cënuar pavarësinë dhe autonominë e strukturave, secila është brenda mandatit të përcaktuar, pasi ushtrojnë këtë funksion nga janari 2021-shit, duke ju nënshtruar një proces zgjedhor të njohur si nga ish kryetari i Partisë Demokratike Durrës dhe deputeti Ferdinand Xhaferaj, ashtu edhe nga kryetari aktual i komanduar Luan Hoti. Mbledhjet, siç deri më sot, duhet të jenë të hapura dhe transparente, jo ilegale. Ne nuk morëm asnjë lajmërim, asnjëra nga të katërta. Unë kjo më habiti, sepse mbledhjet duhet bërë jo ilegal. Nën kryetarja e Partisë Demokratike në zyrtare, po themi në letër, ka ardhur për të zhvilluar një takim me gratë në Durrës dhe nuk ka njoftim struktura që ju përpërit. Kryetaret e grave, strukturat që janë drejtuse. Vendimi ndryshe i këtyre zonjave duket se është bërë shkak për këtë qëndrim të organizatorëve të takimit të zhvilluar pas ditën e së mërkurës në Durrës. Një takim ku ne nuk e kemi ndjerë veten të përfaqësuar, megjithëse jemi votbesuar nga demokratët. Në vizion bashkëkryetaria Gashi. Unë të isha në organizimin asaj mbledhje, unë do veproja ndrysh. Pikë s'pari do merja të gjitha në telefon gratë e zgjedhura, sepse do s'do ne jemi të zgjedhura të votuara një antare një votë. Pamvarësisht ideve, bindjeve, apo e veprimeve që mund të bëjnë, por kjo gjë nuk u bë, do më thënë, nga organizuset e Durrësit. Pra nuk e keni ndjerë veten të përfaqësuar në takimin që është zhvilluar? Fare, nuk ishte antarësi, do me thënë, të grave tona që jemi të zgjedhura, apo antarësi nga antarësia e strukturave. Referuar deklaratës, as një proces paralel, antistatutor, antidemokratik, nuk mund të çbëj dot as strukturën dhe as kontributin e qindra zonjave demokrate, antarët e LDG-s, Durrës, duke shtuar se gjdo proces të jashtë atij të zhvilluar do të konsiderohet nul.